Punuesit e ndërmarrjes së përpunimit dhe prodhimit të naftës në qytetin e Kuçovës kanë protestuar sot përpara institucionit të qendrës së përpunimit të naftës në Kuçovë. Prej dy ditësh të gjithë punonjësit janë njoftuar se nuk do të paguhen me pagën e tyre normale, por do të paguhen me 60% minus të pagës. Kjo ka bërë që ata të fillojnë sot protestat dhe të drejtohen në drejtorisë së tyre me një peticion ku kërkojnë rrogën e tyre të plotë për arsye se ata kanë punuar 16 orë çdo ditë në punë dhe nuk kanë qenë asnjë ditë të papunë. Vetë naftëtarët pohojnë se ata kanë qenë në krye të detyrës dhe nuk mund të quhen si punëtorë që të paguhen me pagën e luftës, siç u thënë nga ndërmarrja. Të gjithë naftëtarët kanë firmosur një peticion dhe ja kanë dërguar drejtorisë ku deklarojnë se nuk janë dakord me këtë vendim të fundit që ka mbritur vetëm 2 ditë më parë për ta dhe se në qoftë se ky vendim nuk do të anulohet sipas naftëtarëve, ato do të përshkallëzojnë protestat e tyre. Naftëtarët njëkohësisht deklarojnë se zoti kryeministër duhet ta di që ata kanë qenë 16 orë në punë, pasi është fakt që 3 javë më parë një punëtor gjatë punës në një pus ka humbur edhe jetën. Firmat. Po dhe më ne radhë. Do ta marr telefonin dhe ikin edhe ti ka dalë. Pas takimit të djeshëm, administrata ndej nga lajmëroj që i do marrin rrogat punëtorët, po administrata vetë jo. Neve nuk kemi dakord se të gjithë njerëzit kanë qenë në punë. Dhe duke qenë në punë dhe administrata, se ne nuk punojmë pa administrat, duham të i marrim lekët të gjithë bashkës. Se ata thonë që do t'i marrin rrogat, pagojnë paga lufte, kurse këta punëtorë kanë ndejnë dhe tre tura në punë, ditë natë, depot i kanë plotë.
puset, motorat ta mbaj përgjegjësi dhe nesër po ti vidhet një motor pje pagosh 7000 lek, 1 milion lek, sa të jetë. Duke qenë kështu, ne u grumbulluam këtuja, do bëjmë një peticion, kemi mbledhur firmat, edhe t'ja u çojmë zotërinë të qeverisë, i gjithëm e rëndë. Zoti Kristo, ju është komunikuar ulja 60% e rrogës ditë e fundit? Dje. Dje kur do bëshim borderot. Me vendim të këshillit të ministrave? Nuk ishe vendim, nuk thoshin një gjë erdhi, fletë këtu që lajmëroni që rrogat e punëtorëve do të ndahen. Po mirë, atë emailin e marrim, ja tregojmë këtyre zotërinë ta marrin tash. Atëre, emaili ju është dërguar në të gjithëve ju. Jo të gjithë neve, administratë. Atë administratë. Dhe sa punëtor janë? Po janë rreth 280 punëtor. Të gjithë. Ti përshtatohen me këtë pagë. Ndërkohë që për ju nuk quhet pagë lufte, ju keni qenë në punë gjatë. Kemi qenë në punë edhe më shumë se 6 metor. Se nuk na lejoni të udhëtoni. Dhe vinim para kohën në punë që të rinim aty. E kuptoj. Cili është apeli juaj, sepse nuk keni vetëm ju, janë gjithë naftarët. Ne kemi thirrje qeverisë, administratës tonë, drejtorisë atje, të gjithëve që rrogat e punëtorëve mos i cënojnë. Në të kundërt, neve do i dhemi në grevë. Shkurt edhe sakt, zoti kryeministër, larg duart nga Kuçova. Pik. U munduan italianën 36-ën, kanadezët, kinezët, jo kastrata, jo dreqe me të birë. Kuçova eshe kuçovarve dhe pik. Kur u njoftuat ju për përgjësime? U njoftuat dje në drekë. Mos i bëni bordorosi i kemi bërë neve. Ne kemi punuar sistemi 24 orsh, 6 vetosh, 24 orsh, nafta eshte, prodhimi eshte, që që rroga në atakon. Kaqë. Juve këteja u kanë qëtur pak lufte? Kjo eshte dita e parë. E qëtë pak lufte. Nuk kemi pak lufte. Pak lufte me gjyshja ime që është shpi. Ne 10 vjeqe nuk punon, i takon, i jepja. Ne kemi punuar 24 orë, kaqë. Në kundërshtim dhe në shkelet kontratës kolektive dhe kodit punës, dje të gjithë ne jemi njoftuar për një pagesë për 260.000 lekësh. Ka arë një email, me fjallë është cikluar nga drejtori ndërmarrjes, pak më vonë mund t'jau vetëm në dispozicion ciklimi, ku thuhet për zbatim degës financës dhe burime njerëzore. Në një kohë që për muajin prill gjithë punonjësit kanë qenë në punë normalisht, 7 me 3 punojmë ne dhe 3 me 7 në mëngjes. Në këto kushte kërkojmë, sot jam mbledhur këtu ose jam mbledhur të gjithë këtu për të firmosur një peticion që nuk bëjmë dakord për uljen e cënimin e pagave. Juve nuk janë për shkak do marrim ndërmarrje prime të tjera. Juve nuk ju është përgjysmuar rroga, mua më thanë që është ulur 60%. A është vërtet? Ajo shkresa thot 60% dhe fundin e ka gjithë se cili nga ne paguat me 260.000 lekë të vjetra. Ne jemi mbledhur sot për një padrejtësi që mendojmë se na është bërë në drejtim të pagës. Ne sot ose nesër presim të marim pagën. Na vjen një mail nga drejtoria e petrolit që do paguajmë gjysmën e pagës. Kur ne kemi qenë gjatë gjithë sa kohë në punë. Në punë. Po qenë se ishte e parashikuar që ne do paguajmë gjysmën e pagës, rritim edhe ne në shtëpi dhe merrim 400.000 lekë si thotë qeveria sot. Ne kemi marrë në punë. Pse mos na paguajnë rrogën e plotë? Kur ne prodhimin e kemi marrë, e kemi magazinuar, e kemi në përdepo, faji se shijoni që nuk shitet. Ata që kanë bërë detyrë, ta shesin prodhimin dhe ta shesin. Kontor, marim pagën. A është e vërtet që ka ndodhe një aksident me vdekje? Po, është e vërtet. është e vërtet. është e vërtet, është varë në një sektor. Ato e ti me që u bënë, e ti në organi kompetentje, se qështë e tek ishte problemi. Pra vdikë në punë? Vdikë në punë. Po kështu thonë na kanë shkurtuar rrogën, edhe ne ndodhëm. Kaq. Ju ka ardhur në një shkresë zyrtare? Ka ardhur shkresë zyrtare. Kanë thyer për dorat. Edhe ndodhëm për drejtat tona. Sa ju është ulur paga? Gjysmë për gjysmë. Po për çfarë motivacioni? Rrog lufte. Pag lufte. Ju keni qenë në punë ndërkohë? Po. Se di më ka dhënë urdhër ky ministri. Pse jeni mbledhur sot? Mi mbledhur ja për të protestuar për shkurtim rrogash. Çfarë është kjo? Mos janë bërë një tupë ora se shu e talë me në vendet popullës dhe punojnë buta lejtë dhe punojnë qërat edhe anë orat. Sa ju janë shkurtuar rogat? Gjysme rogës, se janë njëzit me kredit bankare, se janë njëzit me halë e kanë të sëmurë, një sakate, një kakace, një drejshë e tani me e të verbesh. Po të vojë ka që këtë popullë edhe tani edhe këtë kopatë që tani, njëra bastinësët të tërë tani këto, mi këto, qa të danë nga natyra, qa të danë nga këshuna përndia, qa nga gjitha. Po tani, ne po bëjmë në punë, po rap dhesi dhe shokët në punë. Kur ju njoftuan për ullin për shkurtimin e rogës? Dje.
Da, ashtu të jesh ma dëgjus me rogës. Po, ju keni punuar gjatë gjithë saj kohë? Po, kemi punuar, kemi edhe çdo ditë. Çdo ditë apo? Çdo ditë. Punonjësit e ndërmarrjes së prodhimit dhe përpunimit të naftës në qytetin e Kuçovës kanë dalë sot në protest. Ata janë bashkuar të gjithë së bashku përpara qendrës së përpunimit të naftës në Kuçovë dhe shkak për protestën e tyre është bërë një vendim i ardhur 2 ditë më parë, ku deklarohet se pagat e tyre për muajin prill do të jenë -60% dhe do të cilësohen si paga lufte. Naftëtarët deklarojnë se ata nuk kanë qenë asnjë ditë pa punë dhe se kanë punuar 16 orë në ditë e kanë qenë në krye të detyrës. Naftëtarët i bëjnë apel kryeministrit e qeverisë që të rishikoj vendimin e marrë, pasi në të kundërt ata deklarojnë se do të përshkallëzojnë protestat. Naftëtarët kanë firmosur dhe një peticion dhe ja kanë dërguar ndërmarrjes së tyre për të rishikuar këtë vendim që është dhënë 2 ditë më parë. Sipas naftëtarëve, të gjithë duhet ta dinë që ata kanë punuar 16 orë çdo ditë dhe vetëm 3 javë më parë një punëtor ka humbur jetën në krye të detyrës në një nga puset e prodhimit të naftës në Kuçovë.